Ne kemi nishane të cilat në pamje të parë duken si rritje të vogla dhe me relief, me një ngjyrë që ndryshon nga toni i zakonshëm i saj. Nishanet mund të shfaqen në çdo pjesë të lëkurës, si dhe në mukozat e trupit. Shumica e tyre shfaqet që në fëmijërinë e hershme, si dhe gjatë 20 viteve të para të jetës. Por ky fakt nuk përjashton mundësinë që një nishan të formohet në lëkurë edhe në vitet e mëvonshme. Është normale që një person të ketë nga 10 deri në 40 nishane në moshën madhore, të cilat me kalimin e viteve ndryshojnë ngadalë, si në ngjyrë, ashtu edhe në madhësi. Por çfarë janë në të vërtetë nishanet? Nishanet janë grumbullime në lëkurë të melanocitëve apo qelizave të pigmentuara të lëkurës. Ato janë rrjedhoje një procesi tërësisht fiziologjik të organizmit ton. Pra, prania e nishaneve në lëkurë, shfaqja e tyre edhe në moshat e mesme apo të thyera, ndryshimi gradual i ngjyrës, formës dhe madhësisë së tyre është diçka normale, për të cilën ne nuk duhet të shqetësohemi. Pyetjet që bëjmë shpesh janë: kur duhet vërtet të shqetësohemi nëse një nishan ndryshon? A kanë një bazë reale dhe shkencore fjalët që qarkullojnë mbi mosprekjen e tyre? Le të përpiqemi t'i shpjegojmë sa më qartë. Ecuria e një nishani varet nga dy faktorë: predispozitës son gjenetike, pra trashëgimisë, dhe rrezatimit diellor. Trashëgimia gjenetike nënkupton që ne mund të jemi të predispozuar të kemi probleme me nishanet. Nishani shndërrohet në kancer apo melanom nëse kemi familjar të ngushtë me melanom apo kancer lëkure. Kemi më shumë se 40 nishan në trup. Kemi nishan displastik, pra nishan që kanë formë dhe madhësi të çrregullt. Kemi pësuar djegje nga dielli në fëmijëri. Rrezatimi diellor ka rolin e tij në ndryshimet që pëson një nishan, sidomos mbas ekspozimeve të njëpasnjëshme të tij dhe për më tepër në mënyrë të pambrojtur. Ekspozimi në mënyrë të përsëritur i nishaneve karshi rrezeve ultraviolet UVA, UVB dhe dritës blu. Dëmton ADN-n e qelizave të lëkurës në shtresat e mesme dhe të thella të saj, duke shkaktuar kështu kancer të lëkurës dhe duke ndryshuar strukturën e qelizave të pigmentuara të saj, pra nishaneve. Sa më i fortë dhe më i zgjatur të jetë dëmtimi nga rrezet e diellit, aq më shumë do të jemi të rrezikuar që nishanet tona të kthehen në vdekje prurës. Dhe së fundmi, a duhet prekur një nishan që ka ndryshuar? Përgjigja është sigurisht që po. E vetmja mënyrë për të kuruar një nishan është diagnostikimi i sakt dhe heqja e tij me kirurgji. Nëse nishani juaj ka ndryshuar në formë, në madhësi dhe në ngjyrë, vetëm heqja do t'ju shpëtojë jetën.